Pa diskutim që sot ka një pranim të një realiteti, pavarësisht për arsye propagandistike nga ana e qeverisë, ku fjala krizë që ne e përmendim dhe përmendet në çdo seancë, po përmendet sot nga qeveria në çdo fjalim thuajse dhe nga përfaqësuesit e kësaj majorance në parlament, vetëm për të justifikuar që më shumë se sa interesi që kanë për qytetarët, kanë interes dhe prioritet që të ndihmojnë një grusht oligarkësh dhe njerëzish me të cilët duhet thënë që qartë, shkoqur, pastër, me të cilët e kanë shqyer Shqipërinë dhe ndajnë buxhetin e shtetit në mënyrë të përvitshme, duke ju dhënë lokma të mëdha të parave publike. Nuk ka diskutim që nëse do të ishim në kushtet ku është dhënë ndihmë të gjithë kategorive të tjera, ndihmë reale, pa diskutim që do të vinte radha edhe kompanive më të privilegjuara në këtë vend, atyre që njihen si kompanitë që marrin tendera, marrin dhe japin tendera me qeverinë, njihen mirë nga qytetarët se për cilat kompani bëhet fjalë, njihet mirë nga opinioni publik se çfarë do të thotë që të ndash tendera me qeverinë, edhe se si ndajnë këto punë. Pa diskutim që është çështje prioriteti dhe këtu ndajemi ne tek prioritetet. A duhet ndihmoheshin kompanitë të cilat ju thonë janë 300 kontrata, apo po dëshosh, janë pothuajse gjithsej 50 veta në gjithë Shqipërinë që marrin punët publike, sa me një kompani, me një kompani tjetër, sa me variante si kur marrin letra dhe dokumenta nga një kompani tjetër për dukur si kur janë të ndryshme, por në fakt janë të njëjtit oligark që marrin para nga taksat e qytetarëve dhe nga parat publike dhe i kthejnë kulla në Tiranë duke parë këtë spektaklin e shëmtuar të ndërtimit në çdo cep të Tiranës. E shikoni që një pjesë e madhe e këtyre janë edhe ata që donin të ndihmoni me për të pastruar para me një nismë tjetër që keni nisur, që është nisma për amnistin e të gjithë kësaj kategorie. Tani në këtë situatë ku jemi, a jemi në koshient se qytetarët po thjesht i rikthehemi edhe ju si qeveri, a duhet penalizoheshin këto kompani të cilat në shumicën e punëve publike nuk i kanë kryer punët në afat? Kjo është një pyetje që bën cilido. Në vend që të penalizohen, këto favorizohen duke u dhënë para shtesë. Në qarkun e Korçës ka 9 vite rruga Qukës Qafploq. Ka po 9 vite rruga e Ercegës. Nuk i kryejnë punimet. E njëjta gjë me rrugën e Dibrës ju del. Të njëjta gjë me çfarëdo lloj rruge tjetër dhe pune publike në këtë vend. Në këtë situatë, në vend që të penalizohet, këta vazhdojnë edhe marrin më shumë para. Dhe për të kuptuar se cila është pasaj realiteti dhe shqetësimi që ka kjo qeveri, si në rastin e këtyre kompanive, shikoni se për çfarë bëhet diskutimi në publik këtë javë. Është hap një diskutimi madh publik mes kryeministrit, ministres dhe deputet të Partisë Socialiste se ju kanë humbur lopët për numrin e lopëve. A ka shqetësim? Këtu kanë ikur 500.000 njerëz kanë kërkuar azil. Këta bëjnë si kur nuk shofin këta, por shqecimi i madhë që nga se pas ka rënë numri lopëve me numrojnë lopët dhe se ka rënë apo jo me 50.000. Ndërko që për fermerët nuk ka asë ndim. 400 lek të vjetra shitet sot kilogrami që shis në gjithë qarkun e Korçës. 400 lek të vjetra kërkon sot një punëtor për kilogram për t'i vjel. Imaginoni se si dalin ata me kostot e tjera që kanë të prodhimit. Dhe ndërko, këtu duhet ndryqë qeveria dhe duhet të ketë prioritet, çmimi për kilogram qeshi në Tiranë është minimalisht 200 lek, 2000 lek vjetra. Pra nuk fiton ai që e prodhon, nuk fiton mbase as ky tjetri që shet, tu fiton vetëm ai transportusi dhe oligarkët që ju keni krijuar që janë pjesë e kësaj liste. Që monopolizon tregjet, që ka mundësi të monopolizojë dhe aty dhe të vetë ja u marrë me atë çmim ose ndryshe janë detyruar të hedhin. Çfarë prioritete ka qeveria? Se dëgjova edhe pak përpara përfaqësues qeverisë që thonë që gruri ka qenë i mbar, të korrat kanë ecur mirë, misri është rritur pak më shumë. Po ku hyn qeveria këtu? Ç'pun ka qeveria me këto? Sa lekë ka dhënë qeveria për ndihmuar fermerët në mënyrë drejt për drejt? Si ka shkuar çmimi pesticideve? Si ka shkuar çmimi plerave kimik? Po farat, po çmimi naftës që ka shkuar në stratosferë dhe e marrin vetëm njerëz naftën që ndanë qeveria, vetëm njerëz të cilët kanë lidhje me qeverinë dhe me Partinë Socialiste. Po çfarë diskutojmë ne? Për prioritete po diskutojmë, se nga që
Prioritetet janë vetëm për një grusht oligarkësh dhe diskutimet në publik janë udha putrinti, pallati brigadave, sot, në media. Do të japin dhe pallatin e brigadave. Triton nga ana tjetër. Mbrëm triton një drejtorin Sarand, par mbrëm triton një drejtoreshe në Shkodër. Qa autoriteti ka shteti këtu? Ose janë njerës janë lidhur me krimin dhe janë futur aty si persona problematik dhe ju ndodhin këto, ose autoriteti shtetit është në fund këmbëve dhe merret në përkëmb nga çdo lloj banditi. E shtata në botë Shqipëria, rekord i zi për drogën, për kanabisin, rrugë kalimi për heroinën, thoshte raporti OKB-s, rrugë tranziti për kokainën dhe grupet e strukturuara kriminale dhe grupet e krimit organizuar kontrollojnë gjithë Shqipërinë. Pse ndodhin këto? Nga që ka shtet apo ka shtet prej pambuku? Apo nga që është interesuar shteti vetëm për një grusht oligarkësh, që i nisin me 50 milion rrugët dhe i shkojnë 110. E nisin me 70 dhe e përfundojnë me 500. Prandaj është e pa mundshme, jo se nuk ka para Shqipëria, po se parat të cilat nuk i jepni nga xhepi ju, nuk i jep nga xhepi qeveria, po i ka marrë në përmjet rritjes shmimeve shumë të ardhura, duke u zhvatur qytetarve nga xhepat e tyre dhe nuk i rishpëndar në mënyrë të drejtë, nuk ndihmon shtresat nevoj, as pensionistët që flisti, as familjet në nevoj, as bizneset e ndeshëm. Pa diskutim nëse do të kishte një favorizim që do të prekeshin punëtorët, që do të prekej edhe biznesin ndeshëm dhe do të nisej nga ata. Pa diskutim që ne do të votonim pro. Po çfarë votosh? Të votosh që në këtë vend më të pasurit që janë bërë të pasur jo mbi bazën e meritës dhe të punës, por në kurriz të 10 mijëra qytetarëve të tjerë, të 100 mijëra qytetarëve të tjerë, vetëm se kanë lidhje me qeverinë, t'ju japin dhe ca para të tjera që të majmen dhe më shumë ta, po ç'po politikë është kjo? E majtë jo, po kjo është totalisht politikë zhvatjeje, hapur me liqë, hapur klienteliste, dhe pa pik turpi bëhet sikur po ndihmohet ekonomia që po marrin lek nja 30-40 veta, ndërkohë që gjithë tjerët nuk përballojnë dot as shpim nafte dhe as shpim ushqimesh dhe as një gjë tjetër. Ço do me këto para? Një pjesë të madhe po i bëjnë pastrim po këto kompani në Tiranë, se del mburrët sa kryetari bashkisë, sa kryeministri. Indeksi Bazelit thoshte 1.6 miliard euro pastrohen në Tiranë vetëm me ndërtim. Një sektor ku bankat nuk japin para për shkak se e shohin si sektor me risk, ndërkohë që ndërtimet vazhdojnë edhe rriten dhe parat dhe burimi parave nuk dihet se nga vjen. Ço është bërë në këto kohë krize, thonë ju, po edhe para krizës nga ana e Partisë Socialiste, përveç se parat që merrni ja u merrni akoma më shumë njerëzve. Janë kategori të tjera jo në nevojë, po kategori të cilat i japin Shqipërisë nëpërmjet punës tyre intelektuale, nëpërmjet punës tyre në sektorët e lirë ku punojnë, ju propozoni që t'ju rrisni taksat atyre. Ja, për këto para që sot po ja u jepni një grushti oligarkësh, do të mjaftonin që të paktën të mos propozonit që gjithë avokat, noter, të gjithë në profesionet e tyre të lira mos ju rritej taksa, apo që të gjithë njerëzit të cilët jetojnë me punën e tyre intelektuale dhe në profesionet e tyre të lira. Prandaj, nga që nuk ka prioritete, nga që kjo qeveri nuk ka interes qytetarët, ndodhë përdiqëm që të ketë përfshirje të këtyre personave dhe të personave të lidhur me krimin organizuar dhe të vendosje së shtetit në shërbim të tyre, sepse ju i merrni votat me këta dhe i ndani parat me këta. Ja ku keni atë sot tjetrin Elbasan, dy zvëndës drejtor policie, njeri që thoshte mos më shqetsoni ju thoshte medjave sot, pasi ka manipuluar ngjarjen dhe ka prodhuar vrasje aty. Janë të njëjtët njerëz që manipulojnë ngjarje për interes të Partisë Socialiste, për interes qeverisë, sa herë ndodhin skandale në këtë vend dhe sa herë denoncojnë skandale dhe kapen me presh të duar. Për shkak se është një qeveri e cila i shërben vetëm një grushti njerëzish dhe tenton ta mbajë me forcë këtë vend, prandaj ka përfunduar situata e qytetarëve shqiptarë në këtë vend. Por dita po vjen.